из Обия. Робия. Обия, камень, нету. Он был за три Обия. Мой за Волочу на этой пиле. А много даже гидвида. Кожа? Sono qui, stiamo qui, ci siamo, tu ci trovi una po' fotografia. Ah, io ti giuro, sono qui, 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 ti ha dato un picco. Ti chi fa che? Non ti fa di me non ti do. Alone jam I bitches. Am ok sto per coffee mio che ne. Bitch non ti picco qua. Che non ti picco. Ja, ne vishin goza rova, vishin oka. A ta qësë bënë YouTube video? Qina u këta marrë njerë të zanë të këtë jubi. Marrë, është ka dush më shmanin, në s'ka ma s'fata. Pse? Rëbë e bimë është qëtë se për të taj. A du ishte duke u thujë. Demokrati e përshëndet citatën e një të busqesh. Mua pasë. A se s'ka lidhë me kalimin e kohës mësoj. A një ato video tjerë. Qa qika? Po ma leshin. A ta e, kam e gjithë video në YouTube. Po do të shkojmë me zgjidhje të çka. Ne kemi 3 Mr. Guitar Man. Hello, this is Mr. Guitar Man here. Ja na tinë zëvë bula ti. A çuna vaj, po ju skeni iPhone-a? A keni iPhone? Kemi telefon. Kis ka as ka me? Hello, this is... Jo, valo. A, ka u këtë? Kërgjohë. Qërë, vëzë ta një zëva, unë e rëqinë, qërë.